Po kam edhe një pyetje të fundit për Partinë Demokratike. That që Partia Demokratike nuk do ta fitojë Tiranën. Ky është një skenar përgjithësi për le të themi për të gjitha bashkitë. Si e sheh, megjithëse është herët flasim për parashikimin se si do. Nuk është skenar për gjitha bashkitë, po ka disa avantazhe. Unë do i numëroj shumë shpejt. E para, ndarja administrative favorizon Partinë Socialiste. Çfarë është ndarja administrative? Le të themi, me ndarjen administrative, të gjithë fshatrat e Tiranës janë të majta, janë bashkuar bashkisë Tiranës. Të gjithë fshatrat e djatha janë bashkuar Kamzës, që do të thotë demokratëve janë lënë Kamza dhe Batoria dhe Paskuqane dhe disa fshatra tjera, dhe gjithë fshatrat e tjera të majta janë bashkuar bashkisë Tiranës dhe janë rritur votat e majta. Pra, çfarë kanë bërë socialistët? 10 bashki të cilat janë të djatha i kanë përqendruar 100% le të kenë vota dhe të lëshojnë. Bashkitë të diskutueshme i kanë bashkuar komuna dhe fshatra të majtë. Dhe ky është disavantazhi i parë, që rezultati shkon automatikisht, si themi, 50-10. Ndarja ekzistuese administrativo-territoriale. Ndarja ekzistuese.